Mjeku jep urdhër, ja pse duhet të hani nga një vezë çdo ditë. Ka shumë arsye pse vezët janë të dobishme për trupin tonë. Mirëpo, përveç shëndetit të mirë fizik, vezët e përmirësojnë edhe aktivitetin e trurit tonë. Vezët janë të pasura me vlera ushqyese. Vitamina A, për shembull, mirëmban lëkurën, sistemin imunitar. Vitamina B ndihmon metabolizmin dhe qelizat e kuqe të gjakut. Vitamina B12 ndihmon metabolizmin, sistemin imunitar, sistemin nervor. Vitamina B5 ndihmon në metabolizmin dhe funksionimin e trurit. Vitamina D mirëmban eshtrat dhe këmbët të shëndetshme si edhe ndihmon në absorbimin e kalciumit. Vitamina E mirëmban sistemin riprodhues, sistemin nervor dhe muskujt të shëndetshëm, ndërsa biotina mirëmban metabolizmin, lëkurën, flokët dhe sistemin imunitar.